Futbolli në Shqipëri dhe jo vetëm është konceptuar gjithnjë si një sport ekskluzivisht i rezervuar për meshkujt. Ky mentalitet vitet e fundit ka nisur të ndryshojë. Shqipëria ka një kombëtar e fremësh që po rritet çdo ditë më shumë dhe këtë tregoi edhe kundër Kosovës. Por ashtu si ndodh edhe në përfaqësuesin e meshkujve, një pjesë e lojtarëve vijnë nga jashtë kufive zyrtare të vendit tonë. Meqenëse jemi tek shqiptarët, të cilët bëjnë diferencën larg atdheut, një zemër kuqezi po spikat në tokën e premtuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Viona Konica po mrekullon me aftësitë e saj të veçanta në kuadratin e portës. 17 vjeçari aktivizohet me skuadrën e Gulf Coast High School, prapë me ekipin e shkollës së mesme, i cili ndodhet në qytetin e Naples në Florida. Dhe në kampionatin rajonal, por edhe më gjerë të shkollave të mesme, është vlerësuar si një nga portierët më të mira për moshën e saj. Gjatë këtij edicioni, aftësitë e saj kanë dalë edhe më shumë bisi përfaqe, duke qenë vendimtare në shumë takime për Sharks. Konica është një nga pikat më të forta të skuadrës dhe ka marrë vlerësime pozitive në shumë raste edhe nga mediat për te Atlantikut. Paraqitjet e Konicës dhe golet e pakët të pësuar prej saj kanë udhëhequr ekipin e Gulf Coast drejt titullit në konferencën Collier Athletic Country. 17 vjeçare nuk ka vetëm aftësi në kuadratin e portës, por gjithashtu edhe në fazën e realizimeve, duke qenë se ka shënuar edhe disa gola. Një element që roli i portierit nuk e zotron, por që në rastin e Viona Konicës vërteton se ajo është mjaft e kompletuar. Një talent i tillë, sidomos në një rol specifik dhe të vështirë në futboll, nuk mund t'i shpëtonte monitorimi të Federatës Shqiptare të Futbollit. Dhe shumë shpejt mund të kemi një ftesë nga ana e trajnerit të kombëtarës së 19 vjeçareve, Neville Dede. Nëse një vajzë me aftësi të tilla po mrekullon Shtetet e Bashkuara të Amerikës, atëherë Chelsea i Portës Kuqezi, herë tavon, do t'i takojë pa diskutim Viona Konicës.